gëzuar e për shumë vjetë, Krishtinjet, të jeni mirë gjithë populli e të gjithë të dashur. Pa ju uron më shumë shqiptarëve këtë Krishtlindje? Të tëra të mirat, ato që të kemë. Gëzuar Krishtlindje dhe Viti i Pashkët tim të bashkuara. Dashuri më e madhe për njerëzit është kjo festë e madhe, Krishtojena edhe Viti i Ri. Viti i Ri qoftë i mbarë për gjithë botën. Pavarësisht nga fetë ndryshme, po festohet. Shqiptarët uroj vit të mbarë, suksese në punën e tyre të përditshme, edhe inshallah bëhet, domethënë vinë gjithë shqiptarët kanë ikur jashtë shtetit të shqenë në vendin e tyre. Këtu ka lërë koka dhe këtu duhet të punoj për të shtetë, se kemi shumë probleme. Paqe më tepër e dashuri, kjo është baza kryesore, se ngopë me të rinë që po na ikin shumë. Kjo është baza, mase na ju me këmë të mbarë, ja kash. Kjo është gëzuar Krishtlindjet dhe për të gjithë. Gëzuar festat të Pashkë, të Krishtlindjes edhe Vitin e Ri, të jemi shëndoshë mirë edhe kaq. Paqe, të jemi të lumtur. In Albania, we're happy to be here. Jemi shumë të lumtur që kemi ardhur në Shqipëri për të festuar Krishtlindjet. Jemi një grup i madh nga qytetet të ndryshme të Amerikës dhe na ka pëlqyer jashtëzakonisht mikpritja. Gëzuar Krishtlindje të gjithëve. Jemi vërtet të lumtur që zgjodëm të ishim këtu. You're welcome. Uroj të gjithë gëzuar Vitin e Ri dhe Krishtlindjet, uroj shëndet, dashuri dhe lumturi. Për gjithë shqiptarët kudo në botë. Çfarë do të thotë Krishtlindja për ju? Krishtlindja për mua do thotë se është një ditë shumë e shenjtë. Është dita kur ka lindur Krishti. Unë jam shumë besimtare, jam nga Lushnja, jam pak gëzuar, edhe ato fjalët e ungjillit i kam mësuar që kur isha 5 vjeçe. Mi tregonte babai. Gëzuar qofshi.